Thank mm -hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi, wa manu ala. Shqikus e dashur, assalamu alaikum, wa rahmetullahi wa barakatuh. Pashja mirësit begatit mëshira e Allahu të madrëshëm që oftën biju. Takojme në emisionin të unë, në të cilinimi duke folur për vërtytit në Muhammedit sallallahu alaihi wa sallam, dhe të shëtë disa emisionin duke folur për adhurimet e pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam, Dhe zaten, e, kemi pas përmend që misioni i gjithë pejgamberve, para Muhammedin sallallahu sallam, dhe u kurorizu me Muhammedin sallallahu sallam, misioni i gjithëve ishte që të thrasin në adhurem dhe Allahut të madhreshëm të barek e o se zaten a ishte dhe vetë qëlimi krimit të njerëzve. Imi duke furu për namazin e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, që të nashërbej dhe neve praktikisht si mësim praktik se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e adhuronte Allahun azza wajel me namaz. Kemi folur për namazin obligativ për farzët dhe çfarë rëndësie kanë dhe se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u kushton të farzëve një rëndësi të veçantë dhe kujdesaj për to me një kujdes shumë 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 të veçantë sepse ajo është që Allahu azza wajel kërkon nga ne fillimisht po nëse në tu kemi ngecje, në tu kemi mangësia, atërre gjitha tjera dhëtë jenë shumë më kesh, po nëse në tu kemi, nëse në tu uh, jemi të kujdeshëm dhe me tu kalojmë mirë dhe atu janë të këtë të një rëndësia dhe veçantë, pa dushim që edhe gjitha vepra tjera dhëtë jenë shumë, shumë më mirë duke u bazunë nga ditë në peganverit sallallahu alaihi wasallam. Ndërso sot të lasim për namazet vullnetare dhe qëfar kuj i kushton të Muhamedi sallallahu alaihi wa sallam namazëve vullnetare. Qëka e namazët vullnetare? Ato që quhen në terminologjin fetare, nafilet, filet. Do të të namazët Ato të slat jenë pos namazëve obligative. Ato që i kemi përmanta kemi në kalumë, rekatet brenda ditës dhe natës që duhet të kryhen në mënyrë obligative. Postura, çka do të thotë falni riu? Jo? qoftë namaz dite, apo qoftë namaz nate, apo qoftë namaz paradite. Gjitha ato e namaze a, do të të uh, vullnetare, që njeri ju i krynë me vullnetin të i të lirë, do të të shpërblehet për shkak të kryrjes, por nuk ndëshkot për shkak të braktisje së, së tëre. Do të të janë një mundësi për të përfitu njeri shumë shpërblime, për të ngritur të ka Allahu Azuzhel, por nuk janë obligative që do të të nëse nuk i kry njeri ju ato mermë kat, apo apo i mangësohet dishka nga, nga theja e theja e ti. Uh, Pegamberi sallallahu aleyhi wa ishte urdhuruar në Kur'an që të falë namaz në na file. Për këtë disa nga djetarët, që janë një numër i konsideru shumë i tëra, thonë që namaz i natës për pegamberi sallallahu aleyhi wa sallam ishte obligativë, ndërsa për të tjirët pas ti është vullnetarë. Allah azu jeli tha wa min al-layli bihi nafilatan lak asa an yub'athaka rabbuka maqaman mahmuda dha not ngritu dha fal namaz vullnetar me shpresë që ndoshta Allah azu jeli do ta jap ty maqamen mahmuda pozitën e lartë që e falenderojnë atë pozitë gjithë kryesat Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte edukuar që nga fillimi i shpalljes, që nga ajetet e para që kishin zbritur. Më një herë pas fjalës Iqra, lexo studiom sa në emër të Zotit tënd që të krijoj. Më një surja dhe ajetet që e pasojnë kët zbritjen e ajeteve të para. Më një të dytat, janë ajetet Ja juhel muzemmil, kumil lejla, illa kalila, njësfa hua vënkus minhu kalila o ti i mbuluar, ngretu dhe falë namaz për zotin tëndë. Falë namaz nate për zotin tëndë. Gjusë më nësaj, apo më pak, apo pak më shumë, se sa? So? Aqë. O ta i fetu minë e ledhine e makë, edhe një grupë për jasurë që të kanë besu ty, le të ngritë që të falë namaz, namaz nate. Kështë e në fillim të shpadis, pas ta i namaz i natës kalëj në namaz të preferuar vullnetar, por për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam mbeti gjithashtu namaz obligativ. Kto ishin argumentet që tregojnë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u urdhëru me namaz vullnetar, me namaz at asaj që quhet namaz nafile dhe pastaj do të shohim se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në gjatë jetës së tij kryente lloje të, sati, të ndryshme të namazeve vullnetare, me motiv që të ngrite të ka Allahu Azuzhel dhe të asynoj kënashësin e ti. Sepse Allahu Azuzhel hadithin kudësi që të nësmetoni më Bukhariju nga Ebu Horejra, radhi Allah, i cilë dhe thotë se pegamberi Alei Salson, tha se Allahu Azuzhel kishtë të thënë, do thot fjala është Allahu Azuzhel dhe e për cilat e pegamberi sallallahu aleyhi ve sellem, tha oma jazel abdi e të karrabu i leje bin nawafil hatta u hibbeh të dhe vazhdan rubit të afruhet të kënë pas farzëve, me na dhe e të dua unë ate. Me qka u arrit dëshuria e Allahu të zëvëgjel ndaj rubit, duke u bazua në këtë hadith, e para u përmendën obligativet, apo rubi mësë shumë të afruhet të kënë me namazë obligative, u kry. E kemi përmendë takimin e kalumë. Ndërsa sot, Po e përmenëm këtë pjesën në vazhdim të hadithit. po thot, oma e zelë abdia të karabu i lejbin në vafilën dhe vazhden, rrubi em që të ofruhë të tekull me nafile, me namaze vullnetare, hatta deri sa ta dua, dhe thot, mundësia e arriti së dashuris, së Allahut Azizu e Gjallë është ndërlidhur me këryrjen e, veprave nafile, file, veprave vullnetare. Për shkak se në to ka një dëshmi shtesë se unë jam i kënaqur o Zoti im me ty dhe mu për këtë shkak unë munduam përveç asaj që ti kërkon në mënyrë obligative, munduam edhe në mënyrë vullnetare që të bëj vepra për hir tëndin ndin dhe të sakrifikoj për ty, dhe të adhuroj ty, dhe të madhroj ty përveç asaj që ke kërku, këto gjitha nga mirësia nga falenderimi, nga mirë njohja ndaj teje, o zote, o zote Për këtë shkak, vazhdo në robit afruhët të ka Allahu Azogel, men hafile dhe heri sa so Allahu Azogel të adaj, e kur të adaj Allahu Azogel robin e ti, bëhet ndëgjimi ti, shikimi ti, dora e ti, këmba e ti, dhe po nëse lutët ajë, Allah Azogel ja pranën lutjen, po nëse kërkën strehem dhe mbrojtjet e ka Allah Azogel, Allahu e atë dhe kështu në rralë. Do të thot pas fazës së dashuris, kur arrin robi dashurin e Allah të zogjel, atëherë Allah të zogjel e merë në gjitha aspektet në, në përkujdesje këtë rob. Gjitha aspekt. Kujdeset për shikimin e ti, kujdeset për dorën e ti, kujdeset për veshjen e ti, kujdeset për këmbën e ti, kujdeset për gjdo gjë, përshka këse e ka arrit dëshurin e Allah të zëzhel, e Allahu të zëzhel, e rëbët e ti, kër i dënë, atër kujdesit për ta me një kujdes të veçant. Atër është pranë tëra, atër u përgjigjet në lutjet e tëra, imbrona ta, i alargën të këqijat dhe kështu më rrët, përshka këse e ka në këtë pjedestalet të lartë e që është dëshuria e Allah të zëzhel. Tema jonë është se këtë dëshurit të Allah të zëzhel pas këmë mundësi të arrim në bastë të fjallës Allah të zëzhelë, vetëm duke vazhdu që të bëjmë vej pra vullnetare, vej pra na file. të cilat nuk janë obligative, po të cilat janë të preferuara dhe përmes tëre, po arri ka dëshuria ndaj Allah të zushel. E janë i të dashu shikuas që së bashku të shikujmë se pegamberi sëllë Allahu a.s. qëfar namaz e vullnetare krynë të ditës dhe natës, që fillimisht të mësojmë se qëfar me prëndë e pegamberi s.a.s. nga veprat vullnetare, nga namazet vullnetare, pas taj të munduemi që edhe vetën të unë të, të përmjërsojmë në, në këtë rafsh. Pegamberi s.a.s. pas kryrjes farzeve, e që u përmendë sa duhet të kryrë në kohë me përkushtim dhe kështu me radhë, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga kujdesi për forzat ë i kishte legjitimu, kuptohet me lehen Allah te zotëj, namaze për sillse ndaj forzave, që quhen sunnetet e rregullta, sunan ar-rawatib, sunnetet e rregullta që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i krynte para apo pas forzave. Do të thotë para namazit sabahut apo pas namazit të drekës dhe të akshamit dhe të tjacis, ato e namazit që i falë të pejgamberi sallallahu alai sallam, ato ishe sënjetet e rrgulta. Pejgamberi sallallahu alai sallam një hadith të vërtet, që hadith në shonë ima muslimet dhe tjerët, kështë të thënë se men salla lillahi thinte i ashra rak'a min gajri l-faraid, ben Allahu le hu bejten fil gjenne. Kushtë dhe që i fal për hirtë Allah të zogjel, në ditës dhe natës, 12 rekate pos farzëve. Allah azu zhëll janë dërtan ati një palat, një shtëpina në gjennet. Hadithi është hadithi i bëno merit, radhiallahu anë, dhe kështë ardhë një transmitim tjetër nga umu selemeja përmendja e këture rekateve. Se ato janë 12 rekate, na file, që falen brenda ditës, para apo pas farzëve, e që janë dy rekate para namazit të sabahut, katër para namazit të drekës, dy pas namazit të drekës. Kur jam thënë dy para namazit të sabat, është për çelim para farzit të sabat dy rekate. para farzit të drekës katër rekate dhe pas farzit të drekës dy rekate. Dhe dy rekate pas farzit të akshamit dhe gjithashtu dy rekate pas farzit të të yatsis. Kto janë ato 12 rekate që kush i fal ato, i ruan ato, është i vazhdueshëm në kryerjen e tyre, Allahu Azzuzhel i ndërton një pallat, një pallat në në xhenet. Pallatet e xhenetit të, të dashur shikues janë të ndërtuara nga nga ari dhe argjenti dhe nga margaritort më të çmueshëm, saqë për të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte treguar në një hadith të gjatë se çfar çfar nga i, nga materiali janë të ndërtuar, padyshim që padyshim që janë diçka përtej të imunësisë imagjinatës tonë të bukra, të regulluara madhështore, përshka kësa ato janë në gjenitit e Allahu të zëvgjel, për të cilat është kujdes vetë Allahu i madhërishëm të barë kjo të ala. Me qka kemi mundësi që të arrim këto palate, me falin e 12 rekateve, namaz vullnetar, para dhe pas farzëve, e që u përmentën se janë dy para farzëve të sabahut, kater para farzëve të drejkës, dy pas farzëve të drejkës, dy pas farzët të akshamit dhe dy pas farzët të jacis, për mes të tëre arrihet që t'i ndërtuhet ati personi që i falë dhe kujdeset për tu dhe është një të, i regull tu që t'i ndërtuhet një palat në gjenet. Si që përmenin djetarë, ndërtimi i një palati në gjenet për te, a ljudën e diçka më shumë si so kaq, se sa so a ljudën se kënjeri që i ka nga banurët e gjenetit, ky që jenë ka nga gjenet lit, pasi që ati po i ndërtuhet një palat në gjenet. Do të thëtë, kjo që nuk po përmendet në adith, është më e modhe së so aje që po përmendet në adith. Po shkak se, aji personi që li femen zuh, ziha anin nari, u udhë khilën gjenet e fakat fez, thëtë Allah zë dhe aji personi që li shpëton nga zjarë i përvëllus i gjehenimit, dhe futët në gjenet, me dëvërtit kë ka fitu, kë ka shpëtu. Që është fitimtari më i madhë, këj meritan gjdo e lavdat, përshkak se ka shpëtu nga zjarë i gjenimet dhe ka arrit gjenetit. Në këtë hadith, po thotë për nga veri së Allah, i ndërtuat një palat në gjenet, po i bie se kjo palati, pasi që ju ka ndërtu, kjo është nga banurët e gjenetit, kjo është më e ma dhe fiturja ma e ma është se kjo është nga banurët e gjenetit, ju se e ka një atje. Por, kjo është form nga format që ndesh të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për ti motivuar njerëzit që të bëjnë punë mira, të cilat i çojnë pa pikë dyshimi në xhenetet e Allahut subhanahu wa taala. Shumë shkurt ti përmendi se çfarë kujdesi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte për këtu rekate të do thotë nafileve që i falte brenda ditës. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për sunetin e sabahut kishte thënë Dy rekate të cilat i fal njeriu në mëngjes. Po sforzat kuptohet, janë më të mira se so dynjaj dhe çfarë kanta. Do të thotë dy rekatet e sunetit sabat, ju forzat, janë më të mira se so sa so dynjaja dhe çfarë kanta. Khairun min ad-dunya wa ma fiha. Më të mira se so dynjaja dhe çfarë kanta, dy rekate sunet që kryen për 2 minuta. O pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte treguar Sepse peshuria e matjes së të mirave nuk është ajo që ne e shikojmë, por ajo që ka vendosur Allahu Azza wa Jall. Enat peshura pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kishte parë që dy rekate e sabahut janë më të mira sa so, dy njëra dhe çfarë kontë? Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte treguar për dy njëra në pozitën e saj tek Allahu Azza wa Jall dhe pozitën e, e adhurimit dhe, e dhe të namazeve tek Allahu Azza wa Jall dy rekate të ka Allahu azu zhel jenë më të mirë sa so, dynja dhe qëfar shfarko, ka, qëfar ka në te. I jo për njerëzit, se njerëzit ju e dy rekate, po 200 rekate nuk e krasun me dynjan, dhe ju me dynjan, po me dyqka nga dynjaja, me një shumë caktume të parave, me një tokë caktume, me një post caktume ato jepe 200 rekate, 2000 rekate, të këta nuk është në më rëndësi uh, peshori Allah të zogjel, ndërso për atë që i shikon çështjet nga pikpamja që është dëshiran Allahu Azza wa Jell që të shikohen gjërat, dhe të vlerësohen drejt tek Allahu Azza wa Jell dynjaja dhe çfarë ka te la tezinu inda Allahi janaha ba'uda. Nuk ka pesh tek Allahu Azza wa Jell, tek Allahu po flasim apo? Në dynjaja dhe çfarë ka te, nuk ka pesh as sa një krah i mushkonjes që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin e vërtetë. Mo për këtë çka kur shikohet nga peshorja që Allahu Azu xhel përmesoj i mot vlerat dhe kështu më radh nuk bazon nuk barazon dy dhe çfarë kanë me dy rekate me dy rekate të sunnetit sabat sepse tek Allahu Azu xhel adhurimi, përmendja, adhurimi i tij është shumë më i vlefshëm se çdo gjë tjetër. Por tek njerëzit kjo shohur nuk është kështu, po shkakset njerëzit e, i masin gjërat me, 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 me senet të përshpejtume, e të këta dynjoja është e afert, dhe përmesoj përfitojnë përfitimet të ndryshme të shpejtuara, dërso akireti është i vënum dhe nuk shpresojt realisht ashtu si që duhet në te, për këtë shkak ato të shpejtuarat synojnë të arrin, dërso ato të vënuarat i anashkalojnë, dërso nuk e din që përmes atyre që Allahu Azu Gjell dhe pejgamberi së Allah Jusim i premtojnë për besimtarët njësë në ditë një gjykimit, do tjetë destinacioni i se cilet, ose gjenneti, ose Allah në rujtë zëjarë i gjehenimit. Për këtë, suneti e sabat ishte nga suneti që pejgamberi së Allah Jusim i kushtan të rëndësit dhe çantë, so që edhe në udhëtimet e ti e që nga suneti dhe tradita e pejgamberit ishte se në udhtime kishte lehtësime, namazët shkurtuheshin, gjithë ashtu na filet nuk i falte me përjashtim të, të disave, dhe më dhe filet sunetet e ditës, as drejkës, as të akshamit, dhe kështu marë nuk i falte pejgamberi a.s. me përjashtim të namazit të e, sunetet të sabahut dhe si shkar të rasmetime namazit të vitrit, Kto kujdes pejgamberi, e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam çti falte ata gjat edhe udhimeve çt regoj për një të veçantë që, që e kanë e kanë Pastaj sunetet e drekës, pejgamberi Ali sallallahu alajhi wasallam falte katër para drekës dhe dy pas saj. Në transmetimin e Ibn Omerit radhiyallahu anhu kishte ardhur se i falte pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe dy rekate vetëm para drekës. Që do të thotë, uh, arritja e shpërblimit për një shtëpi dhe një kështjell të madh në një pallat të ndryshët, një pallat në xhenet, arrihet përmes arrihet përmes faljes së uh, 12 rekateve, por nëse falen ko pas kohë para drekës vetëm 2 rekate. Duke u jo bazuar në hadithin e Ibn Omerit se pejgamberi falte 2 rekate, siç ishte lajmëruar Ibn Omeri nga Mutra e ti e cila ishte vet grua e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam Hafsa, çka kishte treguar se pejgamberi falte 2 rekate vetëm para fazës së drekës, kjo aludon që duhet të falen dikon edhe dy rekate tjera na file që të arrihet numri 12 për ata që e synojnë plëcimin e numrit që të marrin shpërblimin e një kështjele apo mirë thënë një palatina në gjenet. Pas të i falë të pegamiri së Allah, jose pas drejkës dy rekate, uh, falë pas namazit të akshamit dy rekate dhe dy rekate të akshamit si që përmend i bënë në mesudi, rëdhjolajnë, dhe dy ka të sabat, pejgamberi së Allah, i falte në shtëpe, dhe i falte me sure të shkurtra dhe i falte shkurt jo gjatë. Për këtë ka ardhë në transmitim se falte sunetin e sabat me surët Qul ja ju el kafirun edhe me surët Qul Kull hu Allahu ahad. Gjithashtu ka ardhë në transmitim se edhe namazin apo suretin e akshamit e falte me këtu me këtu surë që dhe thot filimi ditës le tjet me e, thot njësim të Allah të zogjel me të uhid dhe me distancim nga gjithashtu që adhurot pësë posti dhe gjithashtu përfundimi i ditës le të me uh, të njëjtën sure, do thotë ngritje dhe përmendje e njëshmërisë së Allahut azza wajel dhe distancim nga çdo gjë që adhurohet pos posti. Dhe i falte pejgamberit sallallahu alajhi wasallam sunetën e yasis në shtëpinë në shtëpinë e tij. Ktu ishte thotë, 12 rekate që përmes tëra u arrika uh, një palat në në xhennet e çfarë thash se më e rëndësishme sa so jo është se për mësoj garantuat me lejnë Allah të zëgjelë se njëri ju dhe nga banorët e, e gjenetit. Që gëzë dashur, po ndalemi për, për disa qaste që të rikëthejmë pas t'i përmendim edhe disa në tjera që për nga mberi sëra Allah jusem i krynë të mbranda ditës dhe, dhe natës. Pas pak rikthehemi. Shukur së tashur, rikë që të përmendim edhe disa nafile vullnetare që pejgamberi Sallallahu alaihi wasallam i krynte mbërënda ditës dhe natës nga namazë. Pejgamberi Sallallahu alaihi wasallam, përveç këtore 12 rekateve që kujdes për tu përtu edhe kështë e treguar se kushtë dhe që kujdes që t'i falë këto 12 rekate mbërënda ditës dhe natës do t'ja mdërtoj Allah Azuzhel një palat në gjenënet, pejgamberi Sallallahu alajhi wasallam falte edhe namazet të ndryshme brenda ditës dhe natës dhe nëziste që të faleshen edhe ato në mënyrë të preferuar. Për shambull, pe sallallahu aleyhi vësellem, nëziste që të falet namazë i duhas. Namazë i duhas është namazë paradites, i cili fillën që të falet me njerë pas lindjes dhe ngritjes e djelit, dykon aferse është gjysme ore, deri kur fillën që tjeli të arri në zenet, para sa një gjysmë ore, para namazit të drejkës, gjysmë ore përfundon kuha e namazit të, të duhas. Nësa kuha më e preferuar e sa është, mesi saj, kur filloj në rezet e djeli që të forsuhen dhe të nëzihet, do të të, të kuha. Në, në këtë kuha është, do të të më e preferuar që të falet namazit duhas. Namazit duhas falet nga 2, 4, 6, dhe në 8, 3, 4, 4, por edhe ka mësi të shtuat edhe më shumë, e kishte ardhur në disa hadithe që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, hadithe e Abu Said al që në sanedin ka pak dobësi, kishte ardhur se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam falte namaz duha e saqë, so ne mendonim se nuk do ta lë kur namazin e duhas. Dhe e linte namazin e duhas, nuk e falte, nuk e shehën duke praktikuar saqë so ne thonim harroj. Që do thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, falte namaz duha e koh pas nuk e kishte tradit që gjithë mund të falë namaz duhaje, Por, Tradita ti ishte që falte namaz duhaja, por ju i vazhdueshëm të, për shambull, ju gjithë dhe dhe. Edhepse, shokët e ti, edhepse bashkëshortët e ti, si kurse Aisha, radiallahu anha, ishen të kujdesëm që vazhdimisht të fali namazin e namazin e duhas. Por për sallallahu aleyhi sallam, pasi që vepra e ti ishte uh, dhe të regulore dhe ishte legislatur për ndjekësit e ti, për nga sallam, shpesh her vepra, sikur se vetë kishte treguar, unë e dëshiroj të praktikoj një vepër, por nga frika se mos po rëndohet ymeti im me atë vepër, unë e braktisi. E ç'o do të thotë se praktikimi asaj që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e kishte praktikuar, por edhe kishte braktisur, i bie që për neve pas vdekjes së tij është mbyll mundësia që të na obligohet ajo. Atëherë, për neve është e preferuar dhe sunet praktikimi praktikimi praktikimi, praktikimi saj qoftë në mënyrë të qoftë në mënyrë të vazhdueshme pa pa ndërprerje për këtë edhe sahabët, si kurse ajshë apët të tjerët, falnin namaz, duhaje në mënyrë të vazhdu Dhe kishtë arru një adit tjetër që pejgamberi së Allah, lisëm, kishtë të reguar se gjithë dhe ditë që linë dili, një duhet që të falinderojmë Allah në zëvxel për gjithë për gjithë dhe të të ashtë të trupit dhe për gjithë dhe njëje të trupit që e kemi të shëndosh. Për shkak se Allah në zëvxel, ta rikthej dhe njëherë forësën, ta rikthej dhe njëherë mundësin me fillimin e ditës që ti të, të mbledhësh, pas një gjumi që ishte gjysë më vdekjeja, ti të, të mbledhësh dhe të fillësh një jetë aktive. Mundësin që Allah zhëllë të dha, mundësin që Allah zhëllë të jepi fuqi që ti të ngritësh dhe durat punën dhe këmbat punën dhe qafat punën dhe trupit punën dhe kështë të më Duhet që të falenderot Allah Zuzhel për krejt këtu begati dhe mundësi, pa Po ti thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se kush i fal dy rekate namaz e ka falendëruar Allah në zgjël për çdo nyje të trupit, të trupit të tij, siç përmendet në hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Uh, namazi i duhas nëse falet dy rekate është realizu dhe është arrit shpërblimi, por nëse falet katër, gjasht dhe kështu më radhë, pa dushim që është edhe më e, është edhe më e preferuar, si domas, në periudën, për shembull në stinën e verës kur namozi sabahut është shumë herët për shembull falet në ora 4 e gjysmë dhe namozi drekës është në ora 1 të ditës do të thotë i kemi këtu disa orë për shembull i kemi 8 orë 9 orë ku ndosë nuk ka namaz në ku ndosë nuk ka përmendje të Allahut azh xhel në mënyrë të të rregullt vazhdueshme dikush ka mundësi thotë ne bëj subhanallahu alhamdulillah gjatë kësaj periudhe por është ndoshta relative kjo Në këto stin dhe në këto periuda kur është e, distansa shumë e më largë mes namazit, sabat dhe drejkës dhe kështë të më mëradhë, është mirë që të ngjallet, që të ngjallet edhe një namaz tjetër, që të mos lijet një kohë ka që gjatë pa përmendjet Allah të zozhel. Si kurse që e kam përmendjetarët e herëshëm në stin e verës, në stin e dimrit. Jacia është shumë herët dhe sabat është shumë vonë. Në më thënë, Jetësia përfundon në ora 6, sabah është në ora 6 gjys. të gjysë. Do të ti 12 orë gjysë nuk ki namaz obligativ. Apo 12 orë gjysë ki kur var namazi për këtë kanë thon se stina e dimrit është stina e ibadetxhive. Edhe flan mjaftushëm, po dhe ngritet fal namaz natë, sepse ki shumë kohë të, të mjaftushme për me shfrytëzu edhe për pushim, edhe për namaz dhe adhurim. Gjithashtu dhe verës, namazi i duhas është kushtimisht, po thëmë, si kurse dimre që është namazi natës, edhepse namazi natës vazhdojnë edhe, edhe verës, gjithashtu namazi duhas dhe vazhdojnë edhe dimrit, por në mënyrë më të veçan, namazi i duhas duhet që në nxalë të kënë andinjen e kujdesit për te në stinë e verës, kur namazi sabat dhe namazi drekës janë në distanca shumë të larta një me tjetëran dhe mes nuk kanë i namazë, obligativ që e përmendim Allah në Azogjel, atëherë mirë është që të nxalim këtë kuhë me një namazë, cikur se namazë i duhas dhe, dhe kështu më rovë. Uh, Pegamberi së Allah i Selim që të falët namaz kur njëri ju më rabdesë. Dhe ka në transmitim që Pegamberi së Allah pas i që më mërë të abdesë, i falë të dy rekatë e namazë në shtëpinë e ti, pas taj dilëte në, në gjamië. Dhe gjithashtu i kishte pytur Bilalin rëdhe Allah se me qka hyre në gjennet dhe, dhe ma paraprive mu, dhe ja Rasulullah nuk do që të ma rabdes, apo të transmitin dhe të pasturën, vetëm se i fali dy rekate namaz, ka thonë, me ato dy rekate, jau u ki te i kalu dhe ki hyre në prej të parve. Që do të thotë, se namazi pas abdesit, pas pastrimit, ka një rëndësi të veçantë dhe është nga, do të thotë nga synete që duhet të të kujdeset një rjo dhe t'i praktikoj. Gjithashtu nga namazat në file, që për nga mërë i sëllë, që në nëzistë të mërë dhe ditës të kryeshin, ishin namazat që kanë dhej me shkace, si kurse e përmendu namazim i abdesit, apo namazim i hyrjes në gjami, të hjetu në mesqit. Kër një rjo hënë në gjami, përveç kuove të ndalesës, e që kuove të ndalesës janë tri, pas përfundimit e namazim sabahu të sabaut, rësot lindë dhe të ng dhe pas namazit i kënjëndjes dhe i sot përëndën uh, djeli dhe të në kohë akshamit, këto tri është ndaluar që të falet namaz qoftë edhe me sebep, me shkak, qoftë edhe namaz uh, vullnetar, qoftë edhe namaz pas abdesi, qoftë edhe namaz pas hyrjes në gjami, uh, përveç këtëre kohëve, kur njeri ju hën në gjami, hën paradrekës, për shambull, gjysmë oren, ose hën në namaz të i kindis, ose para i kindis, do në gjami, ose hën në gjami, para jacis, ose hynë në kuhë të ndryshme përveç kuhëve të ndaluara, që u përmendën, e preferuar është që të mës ullet në gjami vetë të mse, pasi që të i falë dy dyre katë në si që ka në hadithin e Bukatadës, e Bukatadë e Lënsari, që është në imë Bukhari ju në sahjën e ti, i dhe dhe khala hadu kumë në mesjit, fela je kare katejn, kur dikosh për juve futët në gjami, të mës ullet vetë të mpasi që të i ka falë dy dyre katë në masë, e kjo është në mënyrë të preferuar që të mos ullet asë koshë në gjami vetë të më pasi që të këfalë dy rekate namaz në këto kuhën të slatë lejohet falja e namazit që është namaz me shkak. Pegamberi sallallahu aleyhu ve sellem gjithashtu ishte i kujdeshëm që e, kuhën e ti të lirë të mos e kalaj pa namaz. Për shambull, në ullëthimet e ti pegamberi sallallahu aleyhu ve sellem pasi që uthimet i bënte me deve dhe mjetet të ndryshme të udhimet të asaj kuhe, që ishen në zakën ishtë shtaz bartës apo. Pegamberi sallallahu aleyhu sallem falë namaz i hi për mbi devën e ti. Dhe këtë e praktikant të thuajse në gjdo udhim të ti, përshka këse në udhim, nuk ka që farë të bëjnjere, ose ka për të folur, ose ka për të kaluar kuhën me diçka, përdo në a monotone e sekutit ose ka mundësi që të të fal namaz dhe të madhuri Allahun azza wa E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në udhimet e tij namazin vullnetar, namazin nafile e falte i hipur mbi devën e tij dhe nuk do të thotë nuk e bënte rukun dhe sejdën vetëm sa aq sa i mundësohej në atë formë që ishte. Do të thotë kjo është nga sunetet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i praktikonte dhe nuk ka parë keqe, bile bile dhe shumë është e preferuar dhe mirë që njeri ju të shfrydzoj këtë ku të uthimit me mjetët të ndryshme që sot janë edhe shumë komode, të falë namaz na file, namaz vullnetar, në atë form dhe në atë mjetë të uthimit dhe në atë gjendje që është, sepse kështu dhe, pr dhe prante pegamberi sallallahu aleyhi vësallem. Pasaj pegamberi sallallahu aleyhi vësallem, falte namaz nate. Dhe namaz natës e, ishte obligim për te dhe është e preferuar për besimtarët. Pegamberi sallallahu aleyhi ve sellem namaz natës e falte në piesën e fundit të natës dhe nëziste që të falet në atë form. dhe të regon të se namazin më i mirë është fi gjofi lejl mes natës, është për qëllim kur njerëzit flajnë dhe nuk mbetet as kush ngritur, atëherë zgjohet besimtari me rabdes dhe fillon që të falë namaz në atë për hirtë Allah të zëzhel, kur uh, sytë të gjithë dhe jenë të mbyllur, i hapë sytë dhe komunikon me Allah në zëzhel, i cili nuk flekur, i cili është i gjallë, i përjetë që ku për rëbë e ti edhe ja, kur atë e në gjendje të uh, fjetjes dhe kështë të më rabë. Pegamberi sëtë Allahu a.s. namazin atës e falte, uh, si pas Aishës radiallahu anha, tëtë rekate dhe përfundon të atë me e, një rekate vitër apo me tri rekate vitër. Që po i bje se heri falë të pegamberi sallallahu alaihi sallam nën rekate namaznate, tëtë namaznate dhe një vitër, heri falë të pegamberi sallallahu alaihi sallam tëtë rekate namaznate dhe tri rekate namaz të vitërit, por kështë rast të raste kur pegamberi sallallahu alaihi sallam falë vitër dhe pes rekate dhe shtatë rekate dhe nëntë rekate, që transmiton i mu muslimin e sahihune në sahihune ti. Namazi i natës është nga namazet më të dashur atë ka Allahu Azza wa Jall, për shkak se ai që e lë shtratin dhe e prish gjumin dhe merr abdes dhe drejtohet tek Allahu Azza wa me lexim dhe me sejdë të gjata në mes të natës. Padoshim se ky ka sakrifikuar një sakrificë të madhe për hir të Allahut Azza wa Jall. Për këtë Allahu Azza wa i ka premtuar të tillë dhe një shpëvlem që s'ka mundsi ne ta كبتواه منذ أريم تبصرتواه مسجفش بليم ياشت فضل الله زوجلنا القرآن السور النسجدة تتجافى جنوبهم عن المضايا يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم يوفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزام بما كانوا يعملون فكان يزطيل تسيط لرقوه نجشترات أترى لرقوت نجشترات vetëm që të ngrite dhe të qëndrej para Allahot të zogjel, duke e lutur atë me frikë dhe me shpresë. Dhe kur dhe tjopin, që të kërkuat për e të në tjapin, dhe që ka e në gatshëm që tjapin në rukët Allahot të zogjel. Allahot për thotë, fele ta ale mu nefësun ma u khfja le humin kurrat i ajun. Qfar shpërblime ka përgadit Allahot të zogjel për ta, nuk ka mundësi të di askush. Shpërblimet janë vetëm dhe vetëm për shkak të veprës së së ti. Do të thotë kjo vepër të ka lasë zhë është vepër madhështore, që njeri ju të braktisë, rahatin, komoditetin, shtratin e ngrëhtë dhe të nëzit, dhe të butë dhe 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 gjithë ato ti braktis, të merë abdes dhe të ngritët që për hirtë Allah të, të zëzhen të falë namaz nate. Për këtë namaz i natës është, si që karë në një hadit për pegamberi së lavaris, është krenaria e besimtarit. Namaz i krenaria e besimtarit. Por shkak se ai ka arrit deri në atë fazë sa so që t'i jap përparësi kënaqësisë Allahut Azza wa dhe qëndrimit para ti ndaj kënaqësisë trupit dhe të nefsit të tij që ka të bëjë me fjetjen dhe me shtratin. Ali alayhi salatu wasallam namazën e natës e falte dhe nxiste për namaz natë, duke thënë për shembull sikur sa dhiten Abdullah ibn Omerit, thotë ni'mal rajul Abdullah law kana yaqumu min al-layl sa burri mirë është Abdullahu, po edhe Fal namaz nate. Dhe të falte namaznate. Që do të thotë, ky shumë burri i mirë është, po kish me plotsu këtë, edhe nëse kish fal namaz namaznate, edhe shumë nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shquheshin me namazin e tyre të gjatë natën, gjithashtu edhe nga muslimanët e gjeneratave të para, gjithashtu edhe deri tek muslimanët e ditës së së sodit, ka të tjilë të e, ruaj namazin natës, qoftë edhe me dy rekate, vetëm që ta dëshmojnë se janë nga ata të zëtë synojnë të marrë një shpërblem për të cilin Allahu a zëzhel ka të regu se s'ka mundësi të arri asë një imaginat e asë kujt, e në kasë Allah ka përgadit atë shpërblem për namaz natë, për, për ata të zëtë falin namaz natë në mënyrë të, të regullë dhe të vazhdojshme. Dhe për mbyllë të pegamberi së Allah, që namaz në titë natës me vitrin, që namaz në vitrit është pjesë e namazit të natës, namazi vitrit është namazi prej namazave që e ka arrit shkallën të disa djetarë dhe të vajjibit. Do të thëtë një obligem i ju 100% i prerë. Apo? Por të këshumica dërmu se djetarëve është nga synetet të forta. Dhe nga synetet, nga nafilet që falen brenda ditës dhe natës, ma e forta, më e fuqishmja është uh, namazi i, namazi i e që falet në format të ndryshme, ka ardhë hadith e, se falet një rekat, edhe pse e preferuar është që të falet e, të apo më shumë sa so, tri pes, dhe shtat dhe shtu më rol, dhe është e, si përmbyllje e namazit të natës, dhe është si do të të mundësi që të mbyllet namazit të natës me vitër dhe në të të bëhet dua, si shkarë në disa hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për shkrimin i duas së vitrit të kunutit të, të vitrit, që është një dua gjithë përfshirëse dhe shumë për mbeledhëse që njeri ju pas këti uh, ibadeti, pas këti namazi, e për me një namazën të cilin bën dua, e pa dushim që uh, duaja është shumë më ofër pranimit, kur njeri ju para, në, para duas, para lutjes, bën vepra të mira vullnetare, që të afruhë të ka lazu zhelë, pastaj e lutë Allahun subhanahu, subhanahu wa ta'ala. Që gësë dashër këtu ishën në vija shumë të, do të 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 rasha, disa nga namazet vullnetare që i kërën të pejgamberi sallallahu alaihi wa Pa u anashkalu namazet që i kërën të pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam me sebepe të slat ishën sebepe, po thëmë, kështëtëm kosmologike, si kurse kur ndodhë të eklipsi i, i djelit apo i hanës pejgamberi sallallahu alaihi wa falte namaz, sikur se që është kuha kur mbretëran një thasir, pejgamberi sa Allah i sëllëm, falte namaz për kërkim shio. A Dhe namazet të ndryshme të cilat ishen me shkoqe dhe sebeve të ndryshme, prej tëre është edhe namazin i bajramit që ishte si shkak edhe rrjedhuj e një fest të caktume, që muslimanët e kanë qoftë festa e fitër bajramit, qoftë festa e kurban bajramit, Në atë ditë feste, për nga mërë i sëllë Allah me një namaz, që e falë që është namazi i, i bajramit, gjitha këtu e përbëjnë atë regulorën e besimtarit, sa i përket në afileve, a është o vazhdimisht i lidhur me Allah në zëgjel, me vepra vullnetare përveç atyre që janë obligative, dhe sa so më shumë që nëzitan, dhe sa so më shumë që është i kujdeshën për dhej pra vullnetare, për dhej pra në afile, është mundësia që të jetë nga robërit e dashur tek Allahu subhanahu, subhanahu wa taala dhe kushdo që privohet nga nafilet, nga sunnetet, nga kryerja e këtyre veprave vullnetare është privu nga mundësia e arritjes së kënaqësisë së Allahu subhanahu wa taala e gjithë kjo duke u rikthy dhe duke u bazuar në hadithin e vërtetë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e përmenda në fillim të, të këtij takimi Lësë Allah në zëvxel që gjithë mund në bëjnë nga ata të zëtë jemi besnik në kryrjen e obligimeve, pas të jemi nga ata të sinqertit që vazhdojmë në kryrjen e veprave vullnetare në file që ta arim kënaqësi në Allahu të madhërëshëm të barë kjo të ala. Me ka që përfundoj, wa sallallahu wa sallam ala nëbihina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.